Çmenden temperaturat natën e ndërimit të viteve, meteorologët parashikojnë si do të jetë moti në gjithë vendin deri në 1 janar 2022. Meteorologët parashikojnë se natën e ndërimit të viteve moti do të jetë në favor të qytetarëve. Bëhet e ditur se qytetarët mund të dhëtojnë pasi kushtet atmosferike do të jenë të favorshme. Temperaturat në natën e ndërimit të viteve do të shënojnë deri në 17 gradë Celsius, ndërkohë që nuk prita rreshtje shiu. Pas ditës së mërkur presim të kemi përmirësim të kushteve të motit, duke bërë që dita e njëte dhe premte, që përkojnë edhe me dy ditët e fundit të vitit 2021, do të kemi mot të kthjellët, nuk presim rreshtje gjatë natës së ndërimit të viteve. Temperaturat mbeten në vlerat rreth 17 gradë Celsius natën e ndërimit të viteve. Natën e ndërimit të viteve 30-31 dhe data e parë e vitit 2022 do të kemi mot të kthjellët, kështu që të gjithë ata që kanë vendosur të udhëtojnë do të jetë mot i favorshëm. Meteorologët theksojnë se rreshtjet e shiu do të jenë prezente deri ditën e mërkurë, përkatësisht në datën 29, ndërsa temperaturat do të jenë më të larta krahasuar me dy javët e kaluara të dhjetorit.